Islami në përmjet haditheve 2 Gusli, abdesti i madh Për cjell e buhurejre Një dit të të dërguari i në Allahut pa që qof mi të në një nga rrugët e Medinës në gjendje gjunu blëku Me njëherë ndalova, shkova u pastrova dhe u ktheva Pe i kamberi pa që qof mi të më tha U ishe o e buhurejre Unë i thash, ishe i papastër dhe nuk desha të rria me ty duke që një papastër. Me këtë rast i dërguar i Allahut pa që mbi të tha, Subhanallah, Moslemani nuk mund të jeti papastër. E bue jubel e nësariu, Gjabir ibn Abdullahu dhe Enes ibn Maliku, të regojnë se kur u shpalla jeti kuranor, aty ka njërës, në mesgjidin e kubas që duon të pastrohen. Allahu i do ata që pastrohen. I dërguar i Allahu të pa që qofë në të tha. O shoqëri e në sardë, pa dyshim që Allahu ju lavdron në qështje në pastrëtis. Qështë kjo pastrëtia juaj që po lavdrohet nga Allahu? Ata u përgjigjen. Ne për të falur namaz marim abdest për shkak të gjënu blëkut e lajm tër trupin marrin dhe pastrohemi me ujë pas kryerjes së nevojës së madh me këtë rast pejgamberi paqja qof mbi të tha pikërisht kjo është që po lavdrohet prandaj vazhdonin në këtë mënyrë Si pas asaj që për cilë e buhur ere, pe i kamberi pa që e qovë mbi të ka thanë, larja e tër trupit njëherë në shtatë ditë, është e drejtë Allahu i Madhërisëm mbi çdo musliman. Transmeton jala, I dërguori i Allahut pa njeri duke u lar në publik. Kur hipin minber, pasi e lavdëroi dhe falënderoi Allahun, këshilloi. Vërtet Allahu i Lartë madhërishëm është i butë, ka turp, është mbulues i turpeve dhe i tëmetave. E do të turpëruarit dhe të mbuluarit Prandaj kur ndo njeri prej jush lahet, le ta bëj këtë në një vënd të mbyllur, ashtu që të mos e shojnë të tjerët. Si pas asaj që për bashkëshortja Muhammedit pa që e qovë mbi të, a ishja, pe i kamberi pa që e qovë mbi të kur pastroj nga gjënu blëku, së pari filon të duke i larë pas pastaj merte abdest si kur të merte për të falu namazë, Pastaj i zhyste gishtat në ujë dhe me to fërkonte rranjët e flokëve. Pastaj me të dyja duart derdhte mbi kokë tre grushte ujë dhe më në fund e lante tër trupin. Gjatë hijgjëretit, pejkamberi pa që a qofë mbi të arritin kuba, një të hanë të muajt, rebjull e uel, dhe qëndroj atje rrëth dhjetë ditë, Atje bujti në shtpine gullthum i bënhidmit, i cili ishte një ndër personalitetet e Medinës dhe gjatë i gjretit e kishte hapur derën për shumë sa hapë. Brëndër kësaj për duke punuar dhe vetë personalisht, bashkë me sahabët të ndërtoj një mezgjit, gjami. Ky ishte mezgjidi i kubas, i cili përmendet në kuranin fisnik si mezgjidi i dëvot shmëris. Personat të cilët përmendet në surën teube me fjalet aty në mesgjidin e kubas, ka njerës që duan të pastrohen, Allahu i do ata që pastrohen, ishin muslimanët e kubas. I dashur pe i pejkamberi yn edhe pas lërgimit nga kuba, nuk e la pas dore këtë vend, a i pa që a qof mbi të ndonjëherë duke ecur e ndonjëherë hipur në kafsh e viziton të kuban, shkonte atje të falte namaz. Kështu që gjatë një vizitet të këtilë, me që popullin e Kubas e lavdron të Allahu i madrishëm në kuranin fisnik, pe i kamberi pa që qovë mbi të i pyetja ta. O shoqeri e nësarve, pa dyshim që Allahu ju lavdron në qështje në pastërtisë, qështë kjo pasërti e juaj që po lavdrohet nga Allahu? Ata, banorët e Kubas u përgjigjen, ne për të falur namaz marim abdest, Për shkak të xhunublëkut e lajm tër trupin, marim abdest të madh dhe pastrohemi me ujë pas kryerjes së nevojës së madh. Në këtë rast pejgamberi paqja qof mbi të tha. Pikërisht kjo është që po lavdroheni. Prandaj vazhdoni në këtë mënyrë. I dërguari Allahut paqja qof mbi të me këto fjalë provonte sjelljen e banorëve të Kubas por një kohësisht këtë sjelje u afronte si shembul të gjithë moslumanve. Larja e tërë trupit me qëllim për të pastruar nga gjonu plëku, si një tradit e bukur e ngelur që nga koha i Ibrahimit, ishte e përhapur edhe në periudhën e ignorancës. Zotimi i ebu Sufjanit, pas vrasjes së disa emrave të rëndësishëm të më në betejnë e bedrit, dhe pas disfatës që ushtria i dhujtarve pësoj për balë muslimanëve, tregon se kjo praktika që qenë përhapur në periudhën e ignorancës. Sipas një transmetimi, Ebu Sufjani u zotua se përderisa nuk lufton dhe sërisht me bejkamberin, pa që e qovë mbi të, nuk do të dërthë ujë mbi kokë për shkak të gjënu plakut. Gjithashtu egzistojnë disa trasmetime që të regojnë se banorët e kubas janë pastruar me ujë duke marë si shembul disa hebrejnë me të cilët kanë jetuar bashkë, Uji është një mjet pastrimi material dhe ritual. Praktikimi i tejmumit në rastet kur nuk ka ujë vën në dukje dimensionin ritual të abdestit dhe guslit. Tejmumi i cili kryhet në rastet kur nuk ka ujë ose nuk mund të përdoret ujë, duke fshirë gjymtyrët mes me dhe të pastër, ritualisht u ofron muslimanëve ndjenjën e pastrimit. Në periudhën e pejgamberit paqja qof mbi të, ko pasko ko që sahabët të mos gjenin uj, ose kishtë raste kur ishin të plagosur, apo koa ishte shumë eftot dhe për këto arsye, nuk mund të lanin tër trupin, gusel. Mirë po, duke e ditur a jetin, o besimtar, nëse jeni të papastër, si pasoj e mardhanjeve bashortore apo e deri e pastroni duke u larë kretësisht. Sahabët nuk dinin si të vepronin në rastet vështira. Pra i dërguar i Allahut pa që qof mbi të, ata të cilët nuk mund të gjeni në uja, apo friksoeshin se do të sëmureshin, nëse do të lashin krejtësisht në kotë fëtot, i mëson të të pastroeshin duke martë e i bumë kurse atyre që kishin plag në trup u thoshte të mërnin mes mbi vëndin e plagosu. Pe i kamberi pa që a qovë mbi të edhe u brengos mjaft për personin i cili duke qeni plagosur në kokë, kishte përjetuar orgazm në ëndër dhe i kishte dëgjuar ata të cilët i thoshin se patjetër duhet të lajë krejtësisht. Si pasojë e kësaj larje, personi në fjalë ishte smurur dhe kishte ndruar jetë. Me këtë rast pejgamberi paqja qof mbi të, u shpreh se atë e kishin shtyrë drejt vdekjes. Në kuranin fisnik theksohet se rruga për të pastruar nga gjonu pëllëku është larje e tërë trupit, gusër dhe potencohet se pa u kryer ky pastrim nuk mund t'i afrohesh namazit. Gjithashtu, si pas asaj që thekson Aliu, i dërguar i Allahut pa që e qof mbi të duke qenë në gjendje gjënu blëku, nuk e ka ledzuar kuranin fisnik dhe nuk ka part arsysh me ardhin gjamita atyre që kanë qenë në gjendje gjënu blëku. Në fakt njeriu, jo vetëm gjatë kryrës disa adhurimeve të saktuar, por në çdo moment duhet të jeti i vetëdijshëm se është në vëzhgimin e krijuesit dhe të angjëjve të ngarkuar prej tij. Prandaj abdesti i madh, gusli, i krijon njeriu të ndjenjen se në çdo moment është në prezencën e Zotit me një trup dhe shpirt të pastër. I dërguar i Allahut paqja qof mbi të, nuk e pëlqente të vonohet pastrimi përderisa ka mundur të lahet tër trupi. Madje Për të shprehur këtë mos pëlqim në lidhje me të qëndruarit në këtë gjendje, pa u lar, thot se me lekët u qëndrojnë larg atyre që bredhin pa marr gusl. E buhurere u shqetësua një ditë, kur e takoj të dërguarin e Allahut pa që a qofë mbi të, duke që në gjendje gjunu plëku. Sa po e pape i kamberin, pa që a qofë mbi të, me njëherë undal, me të shpejt shkojt pastroj dhe u këtyve përsëri. Pe i kamberi pa që qovë mbi të, i cili e kishtë e hetuar mungesën e ti e pëjeti. Ku ishe o e buhurere, kë i fundit ju përgjigjë. Ishe i papastër dhe nuk desha të rria me ty në një gjendit të tjil të papastër. Me këtë rast i dërguar i Allahut pa që qovë mbi të, tha, suban Allah, moslumani nuk mund tjeti papastër. Me këto fjalë Muhamedi pa që qovë mbi të, po tencon se përjetimi i orgazmës është diçka e natyrshme dhe se është gabim që personi në gjendje gjunu plëku të konsiderohet si indyt në gjisë. Në kone pe i kamberit, pa që e qovën bitë, egziston të bindja se njeriu në gjendje gjunu plëku është indyt, si trupërisht, ashtu edhe shpirtrisht, parandaj në gjendje të ktilë, përderi sa nuk është larë, personi nuk duhet flej, nuk duhet hajet pië, dhe është më katë të takohet dhe të bisedoj me njerëzit. I dërguar i Allahut pa që qodhë mbi të duke të reguar se këto bindje janë të gabuara, i mëson të sahabët se në rastet të tila mund të flinin pas i tilanin vëndet e tërfshme dhe të mernin abdest. Gjithashtu mund të hanin dhe të pinin vetëm duke marrë abdest ose duke i larë duar. Me këto fjalë a i që të son të besimtar. Edhe vetë pejkamberi pa që qodhë mbi të vëpronte në këtë mënyrë në situatat të këtila gjatë muajt Ramazan, ndodhe që të pastrojnë në mëngjes. Në një rast, njëri nga sahabët e pyeti në lidhje me dispozitën e ngranjes bashk me gruan me menstruacione dhe i dashuri pe i kamberi unë i shpegoj se nuk kando një penges në lidhje me këtë qështi. Madje dhe veta i, me qëndrimin e ti ndaj bashkëshorteve të ti, ka të reguar se gruaja me menstruacione apo moslimani në gjendje gjënë plëku, nuk mund të jetë dhe të konsiderohet i papastë. I dërguar i Allahot pa që qovë mbi të, e ka theksuar qartë se nuk ka asnjët keqet përshëndetesh me shtrëngim duarsh me moslimani në gjendje gjënë plëku, këtë i ja ka thënë hapur u dhejve i bënë jemanit, i cili nuk deshit përqafoj me pejkamberin pa që qovë mbi të në përmjet paralajmërimeve të këtila, i dërguari i Allahut pa që e qofë në bitë në lidhje me besimet e ndryshme që egzistoni në Medin, i përkujton të shok të ti se janë bindjet të cilat bje në desh me natyrë një njëriut dhe inkosisht i mëson të ata se të vërtetat islame nuk përplasen me natyrë njërzor. Në një mënyrë të veçant, u mëson të sahab dhe lidhjet mes pastrimit shpirtror dhe ati trupor.